Dërteza i ka 1773 metra, në letra shumë e madhe, por nuk mundet me mbyllë një histori me që ka është metra katëror. Mënyra që shpritet më pak kjo ekspozitë është me mledhë sa ma shumë rëfime. Në anën e djathë është një hapsinë që është dizajnu edhe pjetës, ku publiku ka fërsi me folë edhe me jepë, me ndo me neve. Jemi duke harru historinë e cila përna lënë shumë rapa. Për ide në ekspozitës, filloj mu gjallnu historia, filloj me i materialet, filloj me i ullumtime, i detajum. Sfidën matë madhe që kemi pasë është qka është prioritet, mi mledhë 25 vjetë materialet, cilat jenë prioritetet për shikus me ditë. Hapi parë ka qenë hapsira, që është muna me akomodu, me një hapsi për një kohë shumë shkurt, këtë ekspozitë shumë madhe. Dhe kemi bisedu me komunën, nga është ofru kjo hapsim rana ku jenë bashkë. Se cilë pineve që është në gjërat pak në e vjetër, e ka një eksperiencë, unë e kom një eksperiencë shumë pasashme me këtë objekt. Baba ka qenë një pjesë e gërmiz, ka qenë një lokacion tjetër, edhe kom shumë lëshmëri me historinë e ndërtesës. Ndërtesa i ka 1773 metra, në letra shumë e madhe, po nuk mundet me mbyllë një histori me që ka është metra katëror. Kështu që nga ka dush me trajtu dhe hapsira tjera, të cilet një apë një farë diagonalet të eksperiencës punimet të ndryshme. Kur kemi fillu me punimet, me video, me reportaje, me dokumentar, me fotografi, ideja kuratimit dhe gazetaris, besoj që kjo është një piknise, që është se artistat ushqehen për historis, tashmës dhe tarmës. Na që ka bojna, na betë me interpretojmë në dy mendëshme, si skulptur, instalacion, performance, ose fotografi. Kemi artista shumë rëndësi në këtë ekspozicë, është Andri Sala, Adrian Paci, Lana që kemi këtu sot prezent, Olafur Olasion, kemi dhe një artist që është nga të afer juve, që është për një galerisë në Londër. Ka shumë lëshmëri me neve, korrigjo mjetën se kom gabim, mas luftës ka hi një invacion për me marë armatimin të gjithë Kosovës. Në Zimbabwe, të ekzistën ende punohet, punimi e artistët këtë rast, po referohet si referencë direkte e ekspozitës tonë. Mënyra që shpritet më pak kjo ekspozitë është me mledhë sa ma shumë rëfime. Në anën e djathë është një hapsinë që është dizajnu edhe pjetës, ku publiku ka fërsi me folë edhe me jepë, me ndo me neve. Jemi duke harru historinë e cila përna lënë shumë rapa, nuk mujna me shku për para për pas hapsiren, për pas historinë të theksume të dokumentume. Në hapsinën që kemi këto për balë, kjo hapsinë është dediku një dedikimi veçantë. Fotografia, imi mësu me këshyrë, se dhe mas tash jemi në fazën e media sociale që është dikon 3 sekonda e kena për me shletu një Instagram ose një Facebook, po në avim me pas një atrakcion e cili në lidhë emocionalisht me gjdo fotografi që është e printu me të. Në anën e majt të hapsirës është një hapsirë ku i ka 5 ekrana, ku BBC-ja në ka dhuru do dokumentara që në shumë rëndësi, ku është duhet më mbush një formë, e cilë është një farë loyalty të dhemë pëgjët. Afërsaj në kena zhanën e artiste nga Ukraina, e cila prodhën dhe veprën në situatën e luftës, aty për momentin e kena një video dhe po prejse marë punimin, për shakë se është gjendje luftë dhe do të merë ko. Se cila hapsin që është kuru në këtë objekt, e ka një referencë për një tardme si sytë mund më dokë muzeu i luftës.